është zgjedhja e juaj, siç është zgjedhja jon për veprimet të cilat ne i bëjmë. Kështu që në këtë pikë ndihuni rehat, ë? Po shkojmë tek disa pyetje të shpejta. Hajde. Ah, dhe me përgjigje të shpejta. Momenti kur keni xhelozuar më shumë për njëri tjetrin. Urime. Atë, përse se të në. Do të urime është gjelozin, Lidhja. Urime. Bile dia e kena kaltu një rast. Kusherin e jam u dëfë më që mu në shpe. Dhe tash, na i na te për të ledh me kusherin e me krejt. E të këta në familje, jam pak ma kështë në distancu, më është kitë normali, që të familje e koha dhe më ndryshe. Po na, o, shpirë, të zemër, atin, e ta shi ka do këti shumë interesant, atin, pëse pithot grusë të jam shpirë, të zemër, atin, pëse këme që më shpe, e të më la, më rrugës qatë, e ja, shka, ja, edhe ta një ardhë këshërini jam më murëm që ajnë shpe, që a me po, gjelozia që shtë të kohë. Dhe të kja falë një gjelozi njëri tjetëri, në? Po, kjo është gjelozia e lëzatshme. Po, ta shalisa, kur gjelozën, se kjo të nëzirë? Më në menaj që kjo gjelozën ma shumë. Na, ja, ma i shumë. Për senet vogla ma shumë, kështu nuk të qka... Si a bi punën, na? Jo, jo, asë nuk e bi punën, jo, jo. A, një sigur? Të me provu një herë me të qirë që për reagën. E, mu se janë njësën të? Jo, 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 po kalëm që pyqja tjetër se... Po do në me ndirë, diçka, qka Alis, po do në vitë me përband? Jo, kur që, ishtë rash. Si ka qenë një rast në parfumeri? Oh! Hajtë, urem kalzëte, kalzëte, hajtë! Ta është na kemë, hinëm atë në shqitore dhe... Tash, hinën dy qikë ka normal mrena, edhe normal, tash, kur është që t'u ja këtë thotë hinë dikush, t'u normal se shkojnë sytë njërë. Jo, jo, nuk shkojnë sytë, nuk shkojnë sytë. E kjo, e tani, isha për një me t'u e qyrë një parfim, kështë e fiksovan të. Edhe t'dullën në kodër, a? Për një me t'ballë, kjo pëse për qyrë. Hej, bash, ajo... Parfimeria, den, qaj parfim, bashkë të ajo, i metë nësi, qyshë. Cili kërkon falju më shpejtën, nuk ishë kuptimet të tila. One, one jam. Po, njëherë kënë urime, po tash jënë ndryshu senet, edhe ma shumë, ma shpejt po kërkojën e falje tash. Ta një ndryshojnë prapë edhe këtë urime, edhe këtë urime, dikura kërë. Po, qaj shkoni ma shumë nerva njëri tjetërit? Hajde, qa... Për... A, po, që në pengon shumë të njëni tjetëri, është kur njëni bëndi shka e tjetëri rënë. Që kjo, ku ku në pjës, kur përshamë në rënë urime, onë bëjdi shka, onë zdi, më do këtë si kur... Adin se gjithë mund sanët bashkë të i botë, anë i po më do këtë si kur që si jonë ka jetë në punë të adenë, që ku ja bëjdi shka, vëdhe, njëa i të dhe këmu, onë rri përshamë në kë, rë, r Rasti fundit që e një përlave njëri tjetëri në rem. Mësë më fyrë rrugës të arë këto. Se u vënua Lisa dhe rrubu këti, se kjo është përgjitja më shpirë që e marë. Dhe tja, par tja, kur ke një rast. Jo, që kem... Ku? Par tja. Ku, par tja.